lëmë që ke ke lënë jashtë? Jo. Iku, mbaroi muhabeti. Detyrën si shok. Unë nuk kam, unë di të them një herë, të them, o po. Loredan, je gabim, them dy herë, Dy herë. jo hapi Si çfarë sy. bën? Ajo zgjodhi, ajo kishte prioritet tjetër njeri, as veten, as mu, as Zemra, zgjodhi vetë me ik. ajo as trupi e saj, e kupton, e kupton të gjithë, as trupi i saj nuk po i lejonte të shkonte para. Çdo gjë ishte kundër. Do me thënë, ajo u bë në një arriti diku, në një fazë, që as vetë trupi i saj o njerëz. Po pra, po Se unë ja, kam për shembull, unë unë kam marrë unë unë kam brenda marrë mund vetëm të jem këtu. të njëjtën Unë kam gjë. marrë vetëm, nuk kam Brenda marrë me mund të jem e Egli. shkatërruar dhe unë. Po sa do fizikisht kërkoj që të buzëqesh, ta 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 E kalon, anashkaloj, ta ta kaloj këtë gjë, anashkalonish. kupton? Asaj nuk po ja linte as trupi vet. Po sepse ka ndiku në një mënyrë psikologjike të tmerrshme loja e tij tek ajo. Po, po, po. Do më thënë, Ajo, ja, çdo çdo shikre- çdo sulm që i bëheshe atij, ky amplifikonte tek kjo. Ajo ja lejoi shumë. Po po, çdo Sepse sulm që i je- Ka vinte, dalë, i ka dalë vetë para ajo sulmeve Çdo ndaj tij. sulm, Ka çdo dalë vetë sulm që mbrojtja, vinte ka deri dalë ti, Xhemil Sokoli kjo ishte para- spondi para tij. ku kjo ishte spondi ku kalonshin gjithë shigjetat. Po. A kupton? Kështu që Ajo arriti muhabetin e seksit dhe njerëz. Që ta ata të muhabetin e seksit, nuk s'kishte më çfarë mund të. Ja hapën. Ajo ajo e di shumë mirë se çfarë po Ja ndodhte kur po hapën, ja, ja, ja ndodhte hapën. ajo gjë. Ja hapën. Ajo ishte në krevat kur po ndodhte ajo gjë. Prap, do ta bësh për lojë, po mos e bëj mi kokën time për këto gjëra. Për këto gjëra mi kokën time jo. Se nëse pas nëse të përgjigjem unë këtyre gjërave që bën ti. Edhe që Egli ka qenë goxha lojtare, ë, se Egli intrigën e ka patur, nuk është se s'e ka pas. Mund ta ketë pas në fillimi kur pa njoft. Në fillim, fillim, e ka patur. Nëse në momentin që i erdhi ky, ato llogaritë e ato blackout total. Mekanizmat e intrigës i kishte Egli vënë mend se e kuptonte se ku duhet të rrinte, ku duhet të rrinte. Po nuk ka nuk do një nuk do një zamet mot me me kuptu këto Loredan me këtë rishe si të rishe. Jo, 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 jo. Jam në me Rozanën. Unë, njeriu Që mua s'më pëlqeu e para, gjëja e parë që bëri Rozana, unë mora dhe ika, u largova. Dëgjo, unë Ndërsa ajo me Rozanën vazhdoi, jashtë kena net në ndërsa 100 tavolina. Dëgjo, më dëgjo, jashtë ke qef me ne. Tjetër, o, Keli një Unë këtu sekond. më në s'rri dot. Keli një sekond, një sekond. Si, si, si. Po, po, kjo është pra, për artistin që është, për njeriun që është, okej, po si lojtare. Unë në 100 tavolina kena net, Po, gallat, pra, flasim super për të gjë. brenda. Unë këtu, me këtë gjë që bën, s'rri dot. Flasim për të brenda o zemra. Që do të rria unë me atë, Po. që jemi një brez, jemi një gjë, s'rri dot, se duket totalisht E në rol. shpifur. Është në rol, më në rol. E kupton? Është në rol, Ose jo kjo është, koherent. ose kjo është Rozana dhe jashtë është në rol. Ka di që Jo, ka është, jo, është, jo. është në rol këtu e. Pse jo? Se besoj. Pse Këtu, po këtu është në rol. Se besoj, Pse se ka po këtë? treguar dhe anë njerëzore edhe këtu brenda. Këtu është në rol. Të paktën Në 80% të Tani, gjës, 70% të gjës, I thonë, Këtu i ke në gati rol. 80% jemi ne këtu brenda. Sa mund ta bësh rolin? E di ku e ke 30% që Ajo prandaj ka kur gjithë kur ndodh diçka që presionin, se preket nuk po e emocionalisht, vazhdon diçka të që thonë 100 herë që po është është mundohesh. personale, aty e tregon vlerën e vërtet njeriu se si Ka se kush qarë. është. Ka është ndjer keq. Është në rol. Nuk nuk është Rozana njeri i keq. Nuk mendoj, Intrigat jo, i nuk vesh mendoj, këtu, no, intrigat asnjëherë i vesh mendoj këtu. që është njeri i keq, po për ta bërë atë duhet të jesh dhe kjo. Shiko, Di, di.